Po ja, për të qenë, si që mundohem me qenë gjuën televizive shumë konkret. Po pse Albin Kurti shkon deri në Bruxelles për të diskutuar vendimet e tia? Po në qëtë se Albin Kurti qenë ka kaq i fuqishëm dhe pas ka bythë për të ndru targat e makinave, pse me shku me pyt Borrelin e Vučićin në Bruxelles? Pse nuk po i nxjerr forcat speciale të policisë në veriun e Kosovës dhe me i detyru serb të veriut për të ndru targat? E ka ky këtë forcë për ta bën një gjë tillë? Never. Kur? Çfarë force ka Albin Kurti? Ky ka forcë vetëm për ta kriju armiqsinë me bashkësinë ndërkombëtare dhe në fund për ta dorëzu veriun e Kosovës në dorën e serbisë dhe të Vučićit. Jemi para aktit të kryer. Do thot, kur del ambasadori Hill në Beograd, ambasadori Amerikan, kur Po? dalin gjithë ambasadorët dhe mbrojnë Borrelin prej akuzave dhe sulmeve që ja ban Albin Kurti, imagjino se ku kemi rënë ne, në çfarë gratske të Vučićit kemi përfunduar.